Se sa paguan ata për pallatin në Pejë të Linda Ramës. Pallatin në Pejë të Linda Ramës. Pallat për të cilin Linda Rama dhe bashkëshorti i saj, kryehajduti i kombit, Edi Rama, nuk janë në gjendje të paraqesin qoftë dhe një faturë të vetme tatimore, doganore, ndërtimore, mjedisore apo të çdo lloji. Pra, pallati në Pejë, i ndërtuar në sheshin e pallateve, në tokën e tyre. Kjo është, duhet të theksoj. Ajo ka qenë tokë e familjes Basha. Basha është mbiemri i vajzërisë së zonjës Rama. Pra, ndërtuar në sheshin e pallateve në kundërshtim me çdo kondicion urbanistik. Kundërshtim. Por, ky është kapitulli i veçantë. Kapitulli tjetër është se Linda, se pallati nuk ka, zonja nuk paraqet dot qoftë dhe një faturë të vetme për pallatin 5 kate mbi tokë, sa ka nën tokë, shkoni kontrollojeni.